shumë se sa të 313-a. Një prej tyre sa po foli në kostumin tënd. Je mësuar të jesh gjahtar. Dhe shumë kush nga ne këtu, e sa po e dëgjuam, ka qenë preja e zemrimit, e shpifjeve, e fyerjeve, e shantazheve të tua. Tani je shndruar në gja, në pre, prandaj nuk të zëgjumi. Nga gjahtar në pre, nuk të zëgjumi sepse ti e di më mirë se kushdo tjetër se çke bërë, pa tjetër dhe gjumi nuk ka si të të zërë se ti nuk e di nga do të vi goditja. Sigurisht s'ke faj që nxin sot. Sot do jesh dëshmitar dhe je dëshmitar i dy ngjarjeve të rëndësishme. Para do dëgjosh nga ekrani fjalimin e presidentit Bill Clinton. Nuk ka nevojë të të themun marrëdhënien që ke ti me shtetin e presidentit Clinton dhe ke dëgjuar sot po këtu institucionet e pavarura të drejtësisë që mund të përkthejnë në vepra penale katil fermanin që ke marrë nga shteti presidentit që do flasë sot. Non grata përgjegjës për korrupsion madhor minues të demokracisë. Dhe këto nuk janë as delirime, as fantazi tonat në kuvënd, se ne për kundër teje nuk i tregojmë njerëzit me gisht këtu, por janë prova më e madhe e asaj që ti je. Tani, shëndet se ndoshta ka ardhur dhe ora e gjumit, se kur keni filluar të ndroni vëndet me atë kryetarin e arshëm që do zgjidhet, nuk e di kush pushon më shumë. Ti për shkak të moshës apo ai për shkak të zakonit. Taktika jote është e qartë. Sulmo, sulmo, sulmo që të mbrohesh. Sulmo së pari prokurorin e posaçme. Nuk e lën gjë pa thënë. Skapi, ai, ky, Dumani, i kontrolluar, i ati, i këti, procesi i politik dhe sigurisht që s'të ka dalë keq, nuk të ka dalë keq. Përderisa ti ke përdorur pushtetin tënd, politik dhe institucional, për të pasuruar familjen tënde, si që thuet në fermanin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, krimet e tua mbeten të pandëshkuara. Apo jo? Gërdeci i pari, që është simboli dhe fytyra e korrupsionit të familjes B në pushtet, familja Berisha, është i provuar lobimi i djalit tënd, në të, me që u more me familjarët ta, në të gjitha institucionet e kohës, në ministrit, që prodhoi çfarë 27 viktima dhe qindra të plagosur, dhe nuk u përball kur, në asnjë çast me drejtësin. Ku është kjo dosje? Le ta gjejnë. Tjetërsimi i ish klubit Partizani është një tjetër nga aferat më flagrante dhe më të paskrupulta të familjes B. Privatizimi korruptiv është drejtuar personalisht nga Sali Berisha, ndërkohë që përfitusi ishte Dhëndri. Ja Marble Maltezi, është kështu apo jo, 27 metra katror të përkthyera në 50% aksione në 20 kulla në Tiranë. Ku është kjo dosje? Le ta gjejnë ata që kanë përgjegjësinë dhe le ta zbardhin ata që duhet ta zbardhin. Dozja Çesdia, privatizimi i sistemit energjetik dhe rënimi i sistemit energjetik shqiptar me që more sot me digat 400 milion euro dëm, u provuan dhe sekserët që morën nja 6.8 milion euro i të roqën nga bankat dhe shkuan aty ku nuk dihet. Se ku janë ata, se ku jeni ju, e se ku është dosja, le ta zbulojnë ata që e kanë për detyrë. Përdorimi i pushtetit personal për pasurim, për sekser, për konsulenca të shumta, për privatizimin e gjithë sistemit elektroenergjetik shqiptar, nga hecet
e te hidrocentralet. Nuk po të përmend 21 janarin, sepse shpalli mos kompetencën, institucioni, pa tjetër, punë e tyre, ku mbetën të vrarë qytetarë të pafajshëm, dhe këto të gjitha bashkë çfarë përbëjnë, po t'i mbledhësh, vrasje dhe grabitje. Edhe grabitje, edhe vrasje. Atëherë pyetja lind, vërtet dhe përgjigja është ajo që ti the këtu, për cilën unë jam dakord. Çfarë kanë bërë më shumë ata që janë te 313-a, se sa vrasje dhe grabitje? Dhe sot, ashtu siç thuhet në atë raportin amerikan, për të mbrojtur aleatët, përveç familjes, se cilët janë aleatët, mund t'i përmëndim dhe me emër, po ca prej tyre nuk hetohen, as për pastrim parash, as për para në offshore, se mua të mhysh jo në këtë jetë që uroj ta kesh të gjatë, po në një 10 jetë të tjera nuk do gjesh një cent, as offshore, as onshore, as në shore, gjikund. Po ata, aleatët e tu, që nuk dihet se ku i kanë e nuk hetohen, ata që sot janë fronti më i vendosur anti-drejtësi, anti-perëndim, anti-Amerikë. Ata që do ta shohin nga ekrani. Presidentin Clinton, në takimin e tij me historinë sot, se nuk ka ardhur për turizëm, por sepse është presidenti amerikan, që në 8 vitet e drejtimit të tij i ka dhënë zgjidhje çështjes shqiptare, përfundimisht duke krijuar shtetin e dytë shqiptar në rajon. Pa drejtsinë historike të mbi 100 viteve, themelet e zgjidhjes saj i ka vënë presidenti që do dekorohet sot në Tiranë. Dhe i ftojmë të gjithë deputetët, jo vetëm të shumicës, po deputetë opozitës, të gjithë ata që ndjen që politika nuk është politika e krijimit të fronteve kundër njëri tjetrit e kundër aleatëve tan, po është politika konstruktive, politika me mend kokë, politika e ndershme, politika që fletë të vërteta këtu, që nuk ngrihet këtu të nxi të tjerët për të zbardhur faqen e vetë të zezë. Dhe të gjithë janë të ftuar, sepse nuk është vizita e presidentit Clinton, as pronë e kryeministrit, as e kësaj qeverie, as e kësaj shumice, po është një nderë për kombin e për shtetin shqiptar. Dhe mirënjohja që ati do t'i jepet sot, është mirënjohje në emër të shtetit e të kombit shqiptar. Sulmet ajrore të NATO-s 11 javë bombardime nuk dëmtuan vetëm infrastrukturën e një regjimi kriminal në Beograd, po mbi të gjitha filluan të rregullojnë raportin e shqiptarëve me historinë dhe me të vërtetën në rajonin tonë. Një president amerikan e patë bërë në 1919-ën, dhe presidenti tjetër Clinton në 1999, dhe këtu ka dëshmitar të tjerë, se mua nuk më takon, edhe për shkak të moshës, nuk kam qenë protagoniste në këto ngjarje, po ka këtu njerëz që kanë qenë protagonist e mund flasin shumë gjatë për këtë temë. Dhe nuk mund të lejohet që asnjë lloj retorike, anti-drejtësi, anti-perëndim, anti-Amerikë këtu të ngjizet. Vendi është treguar. Edhe këto zgjedhje e dëshmuan vendi atyre që mundohen të bëjnë politik kundër aleatëve tan, për hir të interesave të tyre dhe të familjeve të tyre dhe të rrethit të tyre gjithmonë e më të ngushtë, do mbeten gjithmonë e më të izoluar, gjithmonë e më të parëndësishëm, gjithmonë e më të vegjël. Dua të falenderoj krerët e institucioneve të pavarura drejtësisë që sot raportuan. Nuk është bërë punë e vogël, jam vendosur themelet e një sistemi i cili po dëshmon ditë pas dite se mund funksionoj dhe do funksionoj, po pa tjetër aty ka nevoj për përmirësime të rëndësishme në mënyrën, në qasjen, jo vetëm me qytetarin, por dhe me zyrtarin, por me drejtsin. Çështja e drejtsis është shumë e gjërë se çështja e ndëshkimit. Ata
duhet marrin dëshkimin e merituar që i kanë rënë qaf ligjit e vendit e qytetarëve dhe të gjitha këto duhet bëhen për të mbritur në një ekuilibër shoqëror më drejt, për të respektuar drejtat e njeriut, për të respektuar procedurat ligjore dhe për të vendosur një raport të drejt mes politikës dhe drejtësisë. Ne atë kemi synuar me reformën në drejtësi dhe urojmë shumë që të gjitha institucionet e drejtësisë ta kenë parasysh në qasjen ndaj qytetarit, po dhe në qasjen ndaj institucioneve. Faleminderit shumë.